në ngarkis psikologjike, tekni, pra, po shkon duke po së parasysh se... Pra, duke u... Po normalisht se po, po shkon në gjendja shëndetësore duke u rëndu me valinë. Edhe në aspektin emocional, pra, të kujtimeve, pra, atyre momenteve, pra... Edhe në emocional, të kujtime, pastaj të plogve, sepse plogt nuk po shëruhen. Është edhe pse kemi bon përpjekje disa herë mirë, po... Po e thash edhe ma herët që spaku dy herë në spitalet e Kosovës i hapi plagët e mija nga infekcionet që i kam. Para se të dalim të të tjerat, pra, si është sot 24 vjetë pas, pra, e pam një moment që sonte nuk marën pjesë ambasadorët e vendet të Queen-i, pa hynë, pa ju fut, të themi, në qështjit politike, por në përgjithsi, pra, kjo 24 vjetorë, Në përgjithësi nuk është taja përqmeri e ju në që ka qenë. Kemi pritë që do të ketë ndryshime matë mëdhoja. Fatkesisht këto nuk kanë ndodhur, sot po përbalemi me problemet në veri, me strukturat paralele atje, me bondat kriminale të cilat nuk po lejojnë që të shtrinjet sovraniteti edhe ligjën e atë pjesë të verijat. Pastaj kemi probleme edhe me shumë luftetarë të cilët po përbollen, sidomos me gjendjen shëndetësore, ata ekonomike e shumë të tjera. Që por, pashtu edhe me gjykatën speciale me pastaj? Pashtu, ajo nuk diskutohet, sepse ne dim se është një padrejtësi shumë e madhe që na ka bën neve me gjykatën speciale. Unë sot, gjatë ditës, kam vizituar një familje në Fushosu, familjen Mirina, e cila ka përjetu një natë të mërshme 24 vite më parë. Pra, jo kanë masakru 17 të familjes. Edhe sot i kam dëgju kujtimet e tyre të asaj natët e të mërshme që ka shkaktu aparati shtetëror i Serbisë. Edhe askush nuk është marrë me hetimin e këti rasja apo me dënimin e këtyne kriminelve. Në anën tjetër janë përpjekje të vazhdueshme pa asnjë bazë, pa asnjë argument që të anjëllosin luftën e drejtë ushtrisë qendrore të Kosovës, e që për neve është e papranueshme sepse është një padrejtësi që po na bëhet. Pa. Zoti Abdullah, pra dita e lirimit 12 qershori, kështu është caktuar me gjithë se pra këto dilemat, fillimisht pra nëse duhet të jetë kjo data e asaj që do të si është A është të përcaktuar drejt apo duhet të përcaktohet ndryshe? Fillimisht tek çështja